Ora, e ndjeni ju gjithë këto tërmete që po na bin këto ditë? Të vogla, të mesme, kështu me radhë. Unë vetëm atë të parin ndjeva, pastaj lexova nëpër lajme që paskan rënë edhe paska rënë dhe sot një tërmet tjetër. Se kemi punën mirë fare me këto tërmetet. Tani na jepni një këshillë, çfarë duhet të bëjmë, sidomos neve që jemi nëpër kate sipër. Ç'duhet të bëjmë? Të ngjitemi në tarracë apo të rrim? Se për zotin nuk kemi kohë me zbrit deri poshtë. Ashensori nuk përdoret në këto raste. Me zbrit me këmbë do nja 10 minuta me zbrit se jemi lart. Ti do thosh ça do aq lart, po ha, tu na ra rasti me e marr shtëpinë, s'kemi çfarë i bëjmë. Megjithatë, variantet më të mira janë një variant për shembull është që me mbyll sytë, me gjetë qetësinë vet në vetvete, edhe mos mu shqetësu shumë, paktën mos të kapi paniku. Pastaj do thoni ju një fjalë goje, e e di, po ishalla s'bin më, ishalla s'bin më.